Si bëhet sejdja e falëndërimit? Sejdë shukur ose sejdja e falëndërimit? Kjo sejdë bëhet atëherë kur njeriu merr ndonjë lajm të mirë ose i ndodh ndonjë mirësi që e ka pritur prej kohësh, ose ndodh ndonjë mirësi e papritur, ose kur shpëton për një të keqje, për një dëmi ose për një fatkeqësie. Në këtë rast i bëhet Allahut sejdë shukur ose sejdë falëndërimi. Sejdëja falëndërimit, ndryshe nga sejdëja namazit, nuk obligohet në të njeriu për asgjë. Abdes, drejtim nga kibla, mbulimja uretit etj. Kështu që femra për shembull mund ta bëjë në çdo lloj gjendje që mund të jetë. Edhe nëse është më të përmueshme për shembull. Edhe nëse nuk është mbuluar. Edhe nëse nuk është në drejtimin e kiblës. Po kështu edhe burri meshkujt mund ta bëjë në çdo lloj forme, në çdo lloj situate. Nuk është kusht as mbulimi i auretit, nuk është kusht as drejtimi nga kibla, nuk është kusht as abdesi. Kështu që e bën njëri atë sejdë si falëndrim për Allahun xhele xhelaluhu. Normalisht ka prej mendimeve dhe prej mëdhëbeve që thon, duhet të plotësoj kjo lloj sejdë kushtet e sejdës së namazit, që do të thotë duhet të jetë drejtimi nga kibla, duhet të jetë personi me abdes, duhet të jetë etj. Mirë, por nuk ka ndonjë argument. Nuk ka ndonjë argument për këtë gjë.